Temperaturat e larta po shkaktojnë shumë zjarre gjithandej. Edhe në qytetin ton gjatë muajit gusht, zjarr fiksit Ferizajas kanë pas mbi 100 ndërhyrje brenda 10 ditëve për shuarjen e zjarrit. Zjarre ka pas ndër fusha, shtëpi apo me rastin e aksidenteve rrugore. Përgjithësi i zjarr fiksve në Ferizaj flet për punën e tyre. Pa ish, në këto temperaturët e larta sfidat janë të parashikuara, sepse gjithçka mund për në një moment vogël mund të eskaloj gjendja, nga një zjarri vogël mund të vjen një zjarri i madh, kështu që kemi pasur jashtëzakonisht raste që me të vërtetë janë për të alabëruar këto momente, janë për të cekur, janë për të dhënë këshilla qytetarëve të na ndihmojnë sepse me të vërtetë kemi një vështirësi jashtëzakonisht sepse edhe sa i përket edhe me mjeteve nuk kemi dispozicion shumë. Edhe pse ka pas zjarre jashtëzakonisht shumë këtë kohë, që thotë se ka më pak mbi 100 dalje, nuk do të thotë nuk janë pak 100 dalje brenda 10 ditë. Na si shërbimi zjarfisë dhe shpëtimi, me gjithë kapacitetet e tona që kena, edhe me një shoqatë vullnetare, kemi arrit që komunën tonë ta kemi në kontrol. Për posi kishmi zjarre fushore, dje, hamullore dhe që, e patëm një zjarë të mbrenshëm në i themi në rrugën Vëllezërit Gërvolla, në qendrën tregtare Eliab. Realisht sfidat kanë qenë jashtëzakonshme, sepse ka qenë po drum, ka qenë një gjenerator diku 1500 litra naftë, zjarfikset me sakrificin e tyre, që gjithë herë, që herojt heshtë në këti vendi, gjithë mune opin kapacitetin e vetë. Në veçanti, Krasniqi u bën apel drejtorive të shkollave që oborret e shkollave të jenë të pastërta, pasi që dje ka qenë një zjarë tek shkolla teknike, afër tregut të gjelbërt dhe nga djegja e mbeturinave, mundën fare letë të rezikohen edhe objektet shkollore.